Vetëm edhe një herë do të ule në këto banka si fillorest. Të miturit të cilët për nën vite mësuan në institucionin Arsimor Ismail Qemajli në Prishtinë, këtë të martë ju nënshtruan testit të arritshmërisë. Kjo është dita ku mbi 23.000 nxënës në nivel vendi do të testohen për njohuritë e tyre në gjuhë shqipe, gjuhë angleze, histori dhe gjeografi. Si fillim, u bë dorëzimi telefonave në mënyrë që kopjimi të evitohej. Për ta bërë më transparent këtë proces, mësimdhënësit u shndërruan në mbikëqyrës. Krahas përpjekjeve, shpërndarjen e pyetjeve spati kush që ndalon as kësaj radhe. Diri sa shumica po vazhdonin plotësimin e testeve, disa nga të miturit vetë se e kishin përfunduar. Për ta, kjo sfit nuk kishte as pak e vështirë. Shumë mirë, nuk e shumë i vështirë. Testi jo qaq i vështirë, s'mu ka dukë. Ata bën të qartë se në klasën ku e mbajtën testin, nuk mund të kopjonin. Në momentin që na kanë pa të kopjo se diçka ka pas edhe që na kanë marrë telefonat. Kishte nga ta që as nuk tentuan. Ka pas disa grupa, të mdojana për VPN sana, po nuk e di, unë kanë bajnë vajt, po nuk më thi. Kur koha planifikuar për testim baroi, nxënësit filluan të dilnin e të diskutonin me klasoret atë që kishin bërë. Ky proces në këtë shkollë shkoi siç duhet. Testi ka fillu me ku, shpërndarja testeve me ku, edhe ka përfundu me ku. Dërsa Ministri e Arsimit Arbëriena Gavci pret respektimin e rregullave për dallim nga testi maturës ku pati mjaft lashe. Ka edhe rrjedhje të testit, por si ministri, do më tonë kemi ndërmarë disa veprime, e përmenda të përvimi maturës, ne kemi shtuar numërin e administruzve, ndërka të saj përket testit e arritshmëris, kjo është në kompetencë të komunave. Por çfarë pret njohësi Arsimit Renar Qehaja nga ky proces i testimit? Pra edhe rezultati që farë do që të jetaj, nuk vlerësojmë që pikës farë do tjetë reprezentativ, po me rëndësishmja rezultatit do të si përfaqë edhe ato ngecjet në mirë organizim dhe administrim të këtij testime. Me 11 korrek, do të mbahet pjesa 2 të testit në lëndën matematik, informatik, fizik, kimi dhe biologji.